Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Atëherë dhe të më thoni diçka, zoti Bashkim. Po. Si ka mundësi që tanta media, tanta komende që bëhen për Sali Berishën, për rastet e Zirën Janajt, të janë martuar në qëllë vastet tjera, por e në kapte e Zirën Janari. Si ka mundësi që e thotë jam i pa fajshëm, nuk ka për asave një thot, nuk ka për mundës. Në që se, ashtë puna për që e nuk ka asave një, atë të mediat në qëllë e akozojnë, Bejtësia e akuzën, apo drejtësia është i kamëzume? Po dhe njërë... Atë që drejtësia është e kapën. Se krytoj partijës, botë kryminisë. Kryminisë i zhjelë presidenti zhjelë drejtësin. Atë e më tonë një. Ja, presidenti, nuk e zhjetë presidenti drejtësin. O bëjë një reformë në drejtësi për të... Krytoj e këshilë i dëllarë. Jo... Gjukatën kushtetuse. Apo ja? Ka disa kandidat që përsektone i, është një mënyrë kari tjetër për emërimet në drejtësi. Po. Me reformën që është bërë, po. Po nëjse, pra shqetësimi juaj me dy fjalë, cili është? Shqetësimi e ma shtë mi zhjelë gjithmonë të drejtësia. Po? Një minut e ma parë, dhe bëhet një reformë, kush për burgë, përbërë kush për me lanë punën, me lanë punën. Pra duhet të veprojt drejtësia... Pra duhet të veprojt drejtësia pa ndikime të tjera, thonë jo. Pa tjera. Unë jo falenderoj që si li mendimin tuaj, vazhdojmë bisedat e tjera të këtë mëngjezi. Urdhroni, mirë mëngjez. Mëngjez, vëshima. Urdhroni, lë dëmë flisni. Ja. Pa. Se përshënësët e parafoshëve ka shumë të drejtë, a i për punën e drejtëris. Po. Këjëri që shkën a respije, akuzohë për ishte i enajnë, ose për 96, 97, në gjithë gjënët, kësot jo me pafajshë me këtë gjithë gjënët, më në bidhë, ku që ka bërë gjithë për gjënët, që ka gjithë, për shtetë për 13 këjëri më burë. Po nuk i kam bërë unë, asë ti. Këj më ka që e njëri u që e ka drejtu këtë dhena, bëja. Nuk e kam drejtu. Orë këtë, a e boni sudën këtë, sudë, dja x, y, loni, me zhekën, me x, me x. Orë shifë mërë qëtë banë këtë. Njëzit rrinë poshtë të risipër. Këj më bëtë që e o, orë këtë është i arrestu shpje, bështë njëri që dali po kamë në të bëjë politikë me njëzit. Këj nuk një fasë shtetë, asë i gjohë më burë. Kështë i panatyshën, kështë jesë të kësohë, më burë. Për kjo e gjonët e mjera, kështë njëri ka po këti dheni, se kështë nashën e me të njëra më këtë, për ka po shumë kështë e mërtizë të i, kështë ka vra, ka prej, ka së gëtu, është komunisti kështë i dërkomtarë, me të që e më bëjnë me të, se të kam thonë dhe i herë tjetër, me të tiju, delë këtë tjetëri bardhi, delë këtë tjetëri e më brojnë. Pa më bërë më se kanë interesë, o bërshkim, kanë interesë. Qartë, unë falenderoj dhe juve që silni dhe ju mendimin tuaj su si që keni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, vazhdojmë të presim realitetet tona të përdiqme në përmjet të zërit të qytetarve. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, jëti bashkim. Urdhroni, jëllu të më flisni. Jo, kjo vënd ka vdekur, ka mbaruar. Kjo vënd ka të cokur. Këte e ka arrestuar në shpi, këte e ka lënë stacionin Syri, TV Syri, me Shkëllëzë Berishën. Këtë bëjë publicita. Unë shkuptoj që funksionë, që e bëjë vënd, kjo shpake që. Këte e ka televizionin, një kriminal, një terrorist, një agendi u të bëjë, këte e më bëjë publicita në televizion, ka 3-4 televizionë. Ore, janë mi këtë komë, ore, këtë komë që që mëndër, ore. Ore, këtë vitin këtu ka qëluar keqër. Ore, posë është duku këto tre banda, pësë, pëtë, dë, lësë, banda të ndërojë, zramizalinë. Qartë, unë ju falendere dhe ju veqë dhe ju silë një mendimin tuaj ashtu si që keni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirë mëngjes. Përshëndetje, urdhroni, vetëm ngrini pak zërin të ju të gjoj mirë publiku. Urdhroni. Jami, si shkiri për herore, gjimë ndinjë se e shfarë. Gjimë këto levizje politike. Po?
gjithë këto certifikate, përgërie. Po mjerë burë, nuk ka mundësi, e nuk zhjive për këto politikanë tonë që ne e të bëtë bënë e referendum, o e kujti ta konë këministës, sa liberis, apo e diramë. O kjo është të jeshtë farë më burë, të u bënë të arë burë, të u bënë në jam të akot me të para fërësin. Të u bënë ufën lanë, në ditë të kësërë lanë. Se dhe i bënë me këtë me shkeme bukë kamë, a i vete rrëtë kishën e tjeve, vetë me qa horra më abatë. Qartë edhe bendimi juaj, vazhdojmë me telefonatat e tjera, qytetarët sjellin këtu opinionet e tyre, mendimet e tyre dhe realiteti që prekin. Urdhroni. O bashkim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ore, duhet të flasim për këta që ju vranë katër familjarë. Ore, më vjen shumë keq, ju vranë gjina. Po ta shi këta komunista, qatë po një bëjnë sigur i duen shumë të arbuën, vetëm të atë një se një. Po sere Saliu i vrau ata. Vetëm Saliu vret aty, Asjeninu vret aty. Da kërë Saliu ishte si ishte po, o vret e Tirana, o vret i ri aty. Qartë. Mos i dini me i qafë Saliu, edhe kjo, jo stacioni, jo stacioni, sa ju lutem çuni sa diut jo ashtu jo kështu. Qartë. Unë ju falenderoj dhe ju veqja sillni dhe ju reagimin tuaj. Vazdojmë me telefonatat e tjera. Urdhroni. Po bajo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes ju, mirëmëngjes. Urdhroni. Mbrëm jam revoltuar në një revolt antikomtare e sa liberisë dhe klanit tia për një birë të shërqyër të blorës për një birë partizani, të korë që adusi i kini mori pjesë në kryimin në festën e një brigade, po. Edhe kishë bërë shalën e kujtë. Po shalën e kujtë e parë një partizanët. Po balisat e drejkit. Po balisat e drejkit. Po balisat e drejkit doli 15 jetë partizanët. E nuk më harohet të vitër 1975 ku qesë më finisës në Merqevu, dhe të thonë armika që atë duhet, sa. Malisht Adushi ishtë data kuadër, sa, që ka fillu karierën e ti, sa partizani qesë 50 vjeta. Dhe ka e të shkallë shkallë, duke hytë deri në zynë e ministrin bëzën nga dera, jo dhe të shkallë që mund të në hytë shumë tjerëla. Malisht Adushi që arkitekti që bëri planin e qërimit Kosovës që një li vetëm në letër, se nuk e zbatoj do të asë njeri, e strateg. Pra ishte një, pra ju thoni që gjesti, pra ju thoni që gjesti me shalin e kuqë ishte një shenjë respekti për kontributet patriotike që kanë partizanët, po. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni reagimin tuaj, vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Por ky komunisti që foli tani, ky komunisti slav, po haroi ky masakrën e Tivarit për Ramizalis me urdhët e Enverozës. Por thoj ti do të qirë proja këtë foli tani. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Telefoni 05-2-50-20-200 është vazhdimisht i kërkuar. Urdhroni. Mirëmëngjes, më të vështim. Mirëmëngjes, përshëndetje, urdhroni. Përshëndetje. Më falni se po ju shqetoj në telefon. Po, qështja e drejtësit. Po? 22 vite në përgjyje, pëse nuk marë pronën time? Nuk kërkoj pronën e atë kujtë vetëm atë qka da gjyshin. Po, keni marë përgjyje, kanë marë vendime e gjykatët? Vendim të karë në apel dhe sot Allah ka rritur në apel. Pra kam mbritur deri në apel dhe keni 22 vite që prisni që të merrni drejtësi. Po sot kishte gazeta Dita një shkrim nga Viktor Malaj, mëkatarët e drejtësisë pikërisht për këtë çështje të vonesave, drejtësia e vonuar, është drejtësia e mohuar në vizon ai në këtë artikull. Po unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtë histori absurde nga realitetet tona absurde, vonesat në gjykata 22 vite dhe nuk merret përgjigje, nuk merret drejtësia. Urdhroni. Përshëndetje, zote Jurda. Përshëndetje. Po, desa të diskutoj pak për tikën që kapi zonja para folës, për qeshën e pronave. Po, urdhroni. Po, po më vazhdojnë këtë kalvarë,
që prej viteve 93-94 edhe në vazhdimësi. Po? Një pjesë pronave kanë marrë vendimet e gjykatave të atyre në viteve të formës prejë. Suditrisht, edhe sot, në baskaj vitesh, akoma mbahen të pezulluara. Kjo duhet trajtuar vendimet e gjykatave të formës prejë, të jeshtë të logaritur dhe fatura kompensimit financiar disa pronave legitim. Pa. Tashi, organet e spakut prahat për hetimeve që përustojnë e gjitha izolucionet të ushtojnë hetim edhe në komisionin e kësimit pronave dhe edhe atje është bërë abuzim financiar për vite tëra në radhë. Edhe në radhë të të ndjekume politik që disa drejtuar e kam përvecuar bugjetin e bashkëbujtëve në përlogarit e tyre, që shumë nga kjo loj kategorie nuk është trajtuar ende absolutisht asë pak. Po, unë ju falenderoj dhe juve që ftesën për strukturën e posaçme antikorrupsione bëni pikërisht në përmjet ekranit ton të hapur për të gjithë qytetarët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Bashkim, mirëmëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Po, bashkim do të them për 21 janarin se nuk bëhet drejtësi, kur faktet dhe provat janë pa diskutueshme. Po, kam përshtypjen që po procedohet me këtë drejtim tani, veçanërisht pas vendimit të marrë në Strasburg. Vendimi i Strasburgut është shumë i drejtë, po ata ja kanë lënë prapë gjykatë Tiranës, e cila nuk ka kërkë që ta bëjë këtë punë. Prokurorisë Tiranës, jo thoni, pra ju duhet të merresh paku me këtë, thoni jo. Po, tani provat e faktet janë. Kush që tani të rrasin shtet, qytetarët e vetëm në Shqipëri ndos. Këtu është Sali Berisha i zhytur dhe në verë me gjak, me gjakun e njërëve të pafajshëm. Unë ju falenderoj dhe juve që si një këtë përkesër për të vendosër drejtësi për këto ngjarje të historisë sonë të vonët. Vazhdojmë me telefonatet e tjera. Urdroni, mirëmëngjes, ju lutem flisni, është larguar këj qytetar, po telefoni unë dhe si shtash është vazhdimisht i kërkuar. Urdroni, mirëmëngjes. Në kisha me thamë ty, me që në vitin 2005, që marrë një pronë të marrë me shteti, do të thotë në lejsh, para në 2005 e mësën asë nuk më japin të drejten për më dhanë pronën time dhe asë nuk më lanë për shumë këtu nga tru me personat aty e cila është toge banushme e cila kanë të vendos shkriat e cila ka arsye që të qëndrojnë ata fshatar aty. Pra është okupuar, është okupuar pronën tonë. 30 vjetë e kam ajim në rogja dhe 30 vjetë e dinama që janë pushtet 30 vjetë pa më në akoma pronën tonë. Pra është okupuar prona nga të tjerë apo është pronë e lirë? Kjo është pronë e zanëme nga të tjerë, po është në emrin tim, dhe më e qituar me gjyqë në lejë. Po kanë bërë, a kanë bërë legalizimin në të tjerët? Ata të tjërët kanë bërë legalizimin, kanë bërë të tjërët e reta, po prona është e imja. Qartë, për në këtë rast janë nga të ruar ato ligjet e pronsit, qëtë jo pronari parë, pronari dytë, nuk ju kanë ndërshmë një për ta. Këtë pronari që kanë në vendim gjokate, dhe to ka prona është e imja e bleme për jetes. Po në qënë se ata e kanë legalizuar, atëre ju duhet të dëmë shpërbleni për këtë, ose duhet të kompensoheni. Ne akoma nuk kemi marrë asë një mundësi nuk në kam dhënë, për shumë, asë shpërblim, asë kompensim. Dhe keni ka shumë vite që kërkoni këtë gjë, zyrtarisht? Zyrtarisht kemi shumë vite, zdo vitë pasëm kësu me këtë emisionën, emisionën dhe tjera këtë një vërë. Unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu, këto praktika, këto histori të pronarve të cilët nuk kanë gjetur zgjidhje në të gjitha këto dekada. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe bashkë. Urdroni, ju lutem. Të gjithë pronarët dhe të marrë asilek.
Se nuk kanë bëgur të asatatime, këshu ka sënë të tjedi, të gjithë ata që kanë bëgë greva e dhe të shaka dështë me bëgë, i kanë bëgë. Gushlime familjës njëse një janarit, edhe ata kanë marrë lekte e vete, që ato që kanë takue, kanë dhe vete kanë bëgë, a këpëto veti ka që e di, me të dilte në bazë turme, se të shkote para shpeqe mrapa, që shifet normalisht në për televizione, i ka vrra dhe Spartak në gjele që thote jo 3, po 1313.000, atëhere, këta kanë vrra vetë atë njëzit e vetë. Nuk i ka vrra Saliu, ata Saliun, aty e kanë pas të 13 vjetë, e 30 vjetë, dhe a kene 300 vjetë tjere në gjithë jetën, e s'kanë qenë bëjnë asë njëmë do, se nuk ka dorë në gjithin e vetë. Ta ta të vlefin ata, sa të dulë. Ta të kënë që të vlehin, se Sali Berisha është ish president, është ai që poti Shqipërinë NATO, do të taposi prapë se prapë edhe në bashkim në Evropian, do të jetë ai Sali Berisha që do të bëhë kënyë e kongën tyle, që rritë u lehë si qenë mazgarë. Tani po fillove me lehje me qenë, edhe ju besoj, e kuptoni që po flisë një gabim, apo ja? Edhe unë po gabim, po tani... Pra ne kërkojnë një njës publikut për fyren që bënë, po... E kalëu si të më mirë. Falënderit, shërëzëm dhe këto 2 minutat e fundit që kemi për ditën e sotme. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje, bashkim. Përshëndetje. Unë jam i qytetari plajit. Po? Edhe kam i problem, jo si ta komunista që plasim për ditë, për problemin e partis. Po, qëfar problemi keni, do si do ndari me publikun? Të lutem, më digjoj një moment. Po, sigurisht, urdroni. Unë ndodhem në plajsh, në hyjet plajshit, e palati për bal palasës e realit. Po? Kemi i problem me që atin qënë kone të medit. Kam bërë dokumentat të gjitha në bashki, me kryetan e bashkis, i ka protokolluar në bashki, edhe më thot zonja kryetare, më thot në takim që të bëra me të, më thot ju e keni privat, duhet të aboni vetë. Në kaun tjetër, i ka bërë të gjithve hotelet, këto që janë plash, mos i të me emra, i ka bërë nga femeli dhe në ka 5-6. Nështë të juve nuk ndërhyjnë, po. Të lutem, palatit tonë, që kemi 7-8 vjetë që jetojmë tu, pakojnë taksa, nuk duhet të bindë fare. Nuk është listuar në ato që duhet të riparohen? Është listuar. Shkojmë atje, shkojmë në bashki, në thot, ata të bashki që janë atje, do futemi të kjoj programi kësaj, të programi atar, dhe neve në asë një mënyrë nuk në kanë afruat fare. Qartë. Nuk në kanë afruat. Që atje ajon ka rënë, që bje lartë në... Fute brëndë në shpi, po. Të lutem, bashkim, një gazetar të gazetës tuaj, ta dërgoni këtu të filmoj se zonjës kuetar, ja kam qua me filmime që të gjitha, në kapin e tret që ati e ka rënë komplet. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sensibilizoni për këtë problem, janë problemet plagave akoma e pambyllur e tërmetit para 3-4 viteve. Ndërkohë ishte telefonata fundit për ditën e sotme, tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt nëpërmjet titujve të tyre kryesor. Gazeta Panorama sjell tituj të Fondi për Shpërblimin, lista me pronarët që shpronësohen. Janë ata që preken nga projektet e rehabilitimi i linjës e korridore Durrës terminali i transportit publik Tiranë dhe nga lidhja rrugës transbalkanike me portin detar Vlorë. Logaridhënia e qeverisë përmes komisioneve hetimore, Parlamenti Evropian, në reformën zgjedhore të përfshihet edhe opozita. Brukseli, projekt rezolut për Shqipërinë, Bardhi, Partia Socialiste po namohon të drejtat kushtetuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian mbështesin planin e rritjes ekonomike për rajonin. Rama tregon çfarë përfitojmë nga fondi 6 miliard euro. Samiti mes Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Ballkanit Perëndimor, Brukseli, projekti përshpejton integrimin, por bllokimi i fqinjve do të ketë kosto. Nga shpendi Topalaj, do të shkrimi Nikola Zoraqi, kompozitori 100 veprave, kush ishte Çajkovski shqiptar. Nga Gens Polo, mbi Duken dhe Thelbin parlamentar përmes prizmit të palëve të treta.
Edison Hypi, fis, nga Gensburimi, 21 janari, nuk kërkojmë drejtësi nga qeveria, drejtësi kërkojmë nga drejtësia. Nga Evarist Beqiri, zbardhe ditari ish ambasadorit britanik, i nëzori në pa dëmet që po i shkakton dhe vendit, dhe si u përballi Ismail Qemali me sultanin Abdul Hamid. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, reforma zgjedhore, Bashkimi Evropian i kërkon qeverisë dialog me opozitën. Hetimet, çështja me McGonigal, agronezët dëshmon 6 orë në SPAK. O'Brien, liderëve të Ballkanit, me planin e Bashkimit Evropian, askush nuk mund të vendos veto. Leje për të betuar si kryebashkiak, shtyhet seansa ndaj Belerit. Nga Kastriot Kotoni, Kongresi Lushnjës dhe çështja shqiptare, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, Parlamenti Evropian ngrin Shqiprin, integrimi, 27 shuplakat e amendamenteve të prek rezolutës për Shqiprin janë goditja më e rëndë në këtë fillim viti për politikën zyrtare të Tiranës. Vënia e trashëgimisë kulturore në Ministrinë e Ekonomisë, një marrëzi e tranzicionit shqiptar, flet Safo Boga, ish antar i bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim. Nga Frank Shkreli, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i përgjithmonshmi i fisit shqiptar. Nga Ridvan Resuli, Rauf Fico, shtetar dhe diplomat i shquar. Takimi liderve në Shkup, Rama, ta lëm politikën dhe historinë me njan. Flamuri më i rëndësishëm për 6 vendet e Ballkanit është ai i Bashkimit Evropian. Çështja me McGonigal, neza 6 orë në pyetje nga struktura e posaçme antikorrupsion. Makthi Beketi, al kontroll drejt falimentit pas bllokimit të llogarive nga Beketi në arbitrazh. Janë sekuestruar 60 milionë euro në 2 vjet. Presidenti Bajram Begaj viziton anijen ushtarake të Marinës Britanike, bashkëpunim me Mbretërisë së Bashkuar të Shqipërisë dhe Shqipërisë si anëtare të NATO-s. Udhëzim për profesionet e lira, tatim fitimi për 2024 do parapaguhet sipas deklarimeve për të ardhurave dhe shpenzimeve për 2023-in. Flet kinasti Abbas Hoxha, Dimitar Anagnosti, regjizori që i dha Shqipërisë filma të pavdekshëm, janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, si po i merë parat Beketi, investigimi. Nga Viktor Malej, mëkatarët e drejtësis, çështja e vonesave në gjykime është ndruar në gangren për shoqërinë shqiptare. Historia çuditshme në Nureddin Bey Vlorës. Thirrje deputetëve italianë që të rrëzojnë marveshjen mes Ramës dhe Melonit. Nga Fatos Tarifa, Freudi si Kolombi, Erosi dhe demokracia. Nga doktor Dorian Koçi, Feniksi që ringjalli lirinë përmes paqes. Metodë për trajtimin e gripit të lehtë janë disa prej titujve në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot e bujshme, SPAK zbërthen videon që fundos Ilir Meta në aferën Chase Dia. Gazetari Fatos Mamutaj rëfen para prokurorëve të fshetët e intervistës me gruan e Kastrioti Ismailit, presione, kërcënime dhe miliona euro në lojë. Sali Berisha thirret sot para SPAK për hetimet e grabitjes i ish klubit Partizani. Prokurorët special do të urdhërojnë shoqërimin me forcë nëse refuzon të paraqitet. Histarët e tij paralajmërojnë protest. Ja si do rihapet dosja që ka qepur FBI dhe Strasburgu për masakrën e 21 janarit. Dëshmi, prova të reja dhe asistencë nga ndërkombëtarët. Artan Hoxha merret në pyetje nga drejtësia dhe zbulon emrat e 6 personazheve VIP që duhet thras prokuroria për të dëshmuar. Duhet të hapet zjarë që Lodhe Gjakosi jashtë ndodhi me 21 janar 2011 dhe si u vran 4 protestuesit. SPAK hap kutinë e Pandorës për çështjen me McGonigal, pyetet për 6 orë sekseri i Edi Ramës që bëri pazare me ish agentin e FBI-s. Bashkimi Evropian alarmohet nga nisma e Partisë Socialiste për të kontrolluar SPAK-un. Parlamenti Evropian miraton rezolutën dhe kërkon shmangen e ndërhyrjeve politike në sistemin e drejtësisë. Brukseli ultimatum institucioneve që të godasin të korruptuarit. Nga Tritan Kalo bëtojt komenti Shqipria e pa faktorizuar nuk mund të integrohet në Europë. Nga Paneli Bardhi, alieni i fundit drejt rrugës nga erdhi. Nga Jorgo Mandili, jo hipokrizi, por drejtësi. Varfërin mund të durojmë, por pa drejtësin, jo. Nga Ramazan Sherja, shakajin të përbashkimi të opozitës, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mesazh liderëve të Ballkanit. Çdo vend ka përgjegjësi për reformat. Rama kritika e Europës. Imagjino ku do të ishim sikur Bashkimi Evropian të ishte më serioze për bashkëpunimin rajonal. Greqia nga Bashkimi Evropian fiton rreth 400.000 euro për qytetar, ndërsa ne 110 për qytetar.
Berisha, antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian i pamundur nga Rama dhe organizata e tij. Brukseli të jetoj ndimat e dhëna ndaj Shqipërisë. Emri e Ramës në dosjen me Gonigol, Agroneza pyetet mbi 6 orë në SPAK. Nga Monika Stafa, botot opinioni ditës, Ina Rama, asnjëherë si ajo më parë. Nga Edison Ypi, Fis. Nga Fetos Veliu, dosja Vitore Salaku, në vitin 61, kam rënë e vdekur nga lartësia. Gazeta Panorama Sport, Ledio Pano, duhet dore hekur të Partizani. Balaj, apel Shkodranve, të kujti mundi me stadiumin plot. Asani drejt Arabisë, Ismaili refuzon rusët. Një kubane e veshur bardhe blu në volejbol, Sanchez, Tirana, stil jetë. Nga Arifit e Tresa, kush janë 50 gjevajirët e superiores, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kam rritur në studion tonë të mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë për të takuar sërish nesër. Bashkë miropafshim.